Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, duke folur për propozimin për rezolut për gjenocid në Srebrenicë, ka deklaruar se ajo ka katër qëllime, dhe sipas presidentit serb, një nga qëllimet është shfuqizimi i entitetit të Republikës Srpska në Bosnjë e Hercegovinë. Qëllimi i parë i rezolutës për gjenocidin në Srebrenicë është shfuqizimi i Republikës Srpska, sipas dy rishikimeve të aktgjykimit dhe përgjegjësinë e Republikës së Serbisë, dhe i treti është që dikush të marrë ca para nga Serbia dhe ta padisë për kompensim për dëmet e luftës. I katërti është bara shtesë për Serbinë dhe vendosja gjithçkaje mbi supet e saj, por qëllimi i tyre nuk është të ndërtojnë marrëdhënie më të ngushta, por dëshira për të shkatëruar çdo lloj proteste kundër tyre. Po i Vučić, i cili nuk nguroi gjithashtu të gjente kundërshtarët e Serbisë në Washington, Berlin dhe Londër. Gjithashtu, presidenti serb nuk e ka fshehur pesimizmin se do të miratohet rezoluta për gjenocidin në Srebrenicë. Për 7 ditë përfundon seanca OKB-s dhe ata do të fitojnë formalisht, por nuk mund t'ju them se me sa vota, por di të them se ne kemi luftuar, përfundoi presidenti serb. Analisti politik Artan Muaxhiri thotë se në rrethanat aktuale nuk ka nevojë për zgjedhje të reja, sepse çdo gjë do të përsëritet, pasi të gjitha sondazhet tregojnë se vetvendosja ka një avantazh të madh dhe me siguri do të fitojë zgjedhje të reja. Por, si shton ai, nëse ideja është të ketë ndryshim të qëndrimit të Kosovës në dialogun me Serbinë dhe veçanërisht në lidhje me ZSO-n, atëherë ka logjik që të ketë zgjedhje. Gjëja më e rëndësishme është të gjendet një zgjidhje. Çfarë do që të ndodhë pas zgjedhjeve, nëse vetvendosja përsëri fiton dhe ballafaqohet me të njëjtat probleme me dialog, Asociacioni i Komunave Serbe, kjo do të thotë se bllokada do të vazhdojë. Por nëse ideja është nëse ka një ndryshim të pozicionit të Kosovës në dialog, e veçanërisht me lidhje me ZSO-n, atëherë ka logjik që të ketë zgjedhje të reja. Në të njëjtën kohë, opozita nuk është e përgatitur dhe fatkeqësisht nuk mendoj se debati do të sjellë ndonjë rezultat cilësor nëse planifikohen zgjedhje të shpejta, thot Muaxhiri, duke pasur parasysh se ftesës së kurtit për takimi me liderët të opozitës ju përgjigj vetëm kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memlik Krasniqi, ushtrua pyetja nëse PDK-ja do t'i bashkohet qeverisë së re me vetvendosje, dhe Muaxhiri thot se ka një hëndek të madh ndërmjet qëndrimeve ideologjike të vetvendosjes dhe PDK-s. Publicisti dhe veprimtari nga Gjermania, Idriz Ecirai, ka folur për krijimin e asociacionit dhe dërgimin e kësaj çështje në gjykatën kushtetuese. Ai thotë se dileme e madhe dërgimi i draft statutit franko-gjerman apo ndonjë draft tjetër për asociacionin i hartuar nga vetë qeveria në gjykatën kushtetuese. Sistemi i drejtësisë është dhunuar, duke rënuar nga disa komandant të veshur me pushtet të pameritur, më saktë uzurpator të dhunshëm të pushtetit, qoftë edhe duke shkelur mbi kufoma shqiptarësh. Kjo drejtësi i heshti qindra vrasje politike dhe afera tjera korruptive për një çerek shekulli. Çlirim, janë qindra arrestime për krime faktike. Gjykata e Kosovës në impresionin e bandave të komandantëve i ka liruar me arsyetime fallco, si krimi i kryer në efektin e depresionit, dënimi me mbyllje në shtëpi, dënim me para, dhe atëherë kur plagosja me armë zjarri është cilësuar tentativë vrasje, lirim me kusht dhe pislliqe tjera. Edhe atëherë kur janë dënuar, komandantët kanë rihapur gjykimin dhe për shkallëzime. Gjithë farshe u kanë zbutur dënime duke përgatitur edhe faljen e dënimeve kriminaleve vrastar, vlerëson ai. Ai përmend dy raste të gjykimit të Gjykatës Supreme dhe Kushtetutës të Kosovës në raport me Serbinë me ndërhyrjen e politikës. Gjykata kushtetuese gjeti 23 shkelje të kushtetutës nën asociacionin e shkruar nga Hashim Thaçi dhe Isa Mustafa të vitit 2013. Por e heshti dhe nuk e shpalli të paligjshëm se kushtetuta nuk e parashë. Nuk e ligjëson asociacionin një etnik siç ishte ai i vitit fatal 2013, si dhe plot shkelje tjera u heshtën. Termi luftë jo pak herë është përmendur kohëve të fundit, me Serbinë që në vazhdimsi kërcënon dhe provokon, duket se Kosova dhe Ballkani në përgjithësi nuk do të gjejnë qetësi. Vlende theksohesin ndërkombëtarët nuk po tregojnë mjaftueshëm të ashpër me shtetin serb, pavarësisht se në vazhdimsi lëshohen deklarata kërcënuese dhe tentohet të provokohet një konflikt i ri. E për këtë çështje, në një bashkëbisedim për Bota Sot foli eksperti i sigurisë Feta Zeynullahu. Së pari, ai tha se nuk beson që do të ketë një konflikt i ri të përmasave të mëdha mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas tij, BE-ja nuk do të lejojë një gjë të tillë, pasi problemin kryesor ka me luftën që po zhvillohet në Ukrainë. Atëherë, nëse flasim për një konflikt të ri të përmasave më të mëdha,
në këtë rast edhe në luftë në Ballkan, apo posaçërisht luftës mes Kosovës dhe Serbisë, ne duhet të shohim se është ndikimi i Serbisë dhe Kosovës në aspektin global. Kur flasim për këtë, do më thënë Kosova dhe Serbia janë shtete shumë të vogla, që ndërhyjnë në interesat e politikave të mëdha, në këtë rast të superfuqive. Unë nuk besoj që do të ndodhë një situatë e tillë, për arsye se bashkësia evropiane nuk ka kohë që të merret me një problem të brendshëm, për arsye se probleme serioze e ka me luftën e cila është duke zhvilluar në Ukrainë dhe kërcënimet i vijnë nga andej, deklaroi eksperti i sigurisë. Deputeti Alisës guzoi Jeta Statovic sot se nuk duhet pritur askush të ketë krisit e raporteve politike mes presidentes Osmani dhe shefes diplomacisë Donika Gërvallës, duke quajtur ato dy zonja që kanë ndërtuar bashkëpunime bazë të vlerave. Nuk ka as të mos pres dikush që do të ketë krisit e raporteve politike apo personale mes dy zonjave që për kohë të gjatë kanë ndërtuar bashkëpunim reciprok mbi bazë vlerash e përkushtimit e palëkundur për të mirën e vendit. Presidenti Osmani dhe ministra Gërvallës shërbejnë të njëjtës kauz. Në këtë rast janë duke bërë të pamundurën, të cilën në kuadër të përgjegjësive që Kosova të bëhet pjesë e Kiev, thotë ajo. Statovic thotë se presidenti Osmani vazhdimisht ka lobuar me intensitetin të shtuar për Kosovën dhe se duke ditur presionet kohore dhe gjendja është e rrezikshme. Siç e dini, presidentja vazhdimisht ka lobuar me intensitet të shtuar, tekse presionet kohore për dhe gjendja jo është zakonshme. Gjeopolitike në Europë po imponon zhvillime tepër të shpejta. Të të gjitha institucioneve përfshin ministrinë e jashtme, të cilën nuk duhen mohuar suksesi i madh në pjesë. Sukses ky i cili ka respektuar parimet demokratike do duhet të ishte çështje e kryer dhe në komitetin e ministrave, thot deputetja Elisës Guzo.